Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Përshëndetje të dashur ndjekës muzikdashës të Radio Sinqallja dhe të gjithë ju admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar, mësuam troparin e odës së 8 nga zbritësoret e së diellës së takamblesit dhe fariseut për tre djemtë e bëre flakën vesuese në tingull tërthor të dytit tetrafon. Për ata të cilët nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le të dëgjojmë edhe një herë këtë himn. Për tre djemtë e bëre flakën besuese, dhe për fline të drejtit ujin e bëre zjar, se çdo gjë o Krisht e përbush me fundetin tënd, pra të lavdërojmë për herë dhe për jetën. Në emisionin e sotëm, do të mësojmë troparin e odës së 9 nga zbritësoret e së diellës së takarmbledhësit dhe fariseut, asnjë njeri perëndinën nuk e sheh, në tingull tërthor të dytit tetrafon. Himni që kemi përzgjedhur për emisionin e sotëm, psalet në tempujt ortodoks gjatë periudhës së shenjtë dhe të bekuar të triodit. Kjo periudhë fillon nga e diela e takarmbledhësit dhe fariseut, deri të shtunën e madhe. Për mes himneve të ndodhura në librin e triodit, ne ngjitemi më pranë Zotit dhe Perëndisë tonë. Padia e rëndësisë së madhe të himneve të ti është ajo që na mban të lidhur me jetën mëkatare. Periudha e triodit është si një shkall ku teorikisht ka pak shkallare, të cilat janë të vështira për të ngjitur, sepse për të ngjitur në secilën prej tyre, do të na duhet të përballemi me shumë vështirësi të mëdha. Sigurisht që vështirësia më e madhe qëndron në një faktor, tek egoja jonë. Egoizmi është ai që ushqen çdo veprim tonin, i cili është në kundërshtim me vullnetin e Zotit. Pra, nevojitet që të luftojmë me veten tonë, që të ngjitim një nga një shkallët, derisa të arrijmë në majën e parajsës, që të dëgjojmë nga Zoti fjalët, të lumt, shërbëtor i mirë dhe besnik, hyr në gëzimin e Zotit tënd. Himni sotëm i përket llojit himnografik të zbritësoreve. Zbritësoret janë himne të kishës së krishterë ortodokse, që psalen gjatë shërbesës së mëngjesores. Prejardhja e tyre vjen nga fakti se në kohët e vjetra, psaltët zbrisnin nga fronet e tyre dhe i këndonin këto himne në mes të kishës. Kjo traditë e vjetër, pra, këndimi i zbritësoreve në mes të tempullit sot është zhdukur. Zbritësore janë hirmëset e kanoneve të shërbesave dhe të festave zotërore dhe hyllindësore. Nëse psalet i gjithë kanoni, atëherë në fund të çdo ode, irmos i psalet sërish si zbritësore. Nëse nuk psalet i gjithë kanoni, atëherë zbritësoret psalen të gjitha së bashku pasi të lexohet sinaksari. Nëse nuk kemi një shërbes kremtuese, atëherë mund të hiqen të gjitha hodet përveç dy të fundit, ode e 8, e cila këndohet pas sinaksarit, dhe oda e 9, e cila psalet pas madhërimeve të hyllindëses. Zbritësoret ndajnë në dy lloje përsa i përket melodisë së tyre. Zbritësoret e shpejta, të quajtura hirmologjike të shpejta, dhe zbritësoret e ngadalta ose hirmologjike të ngadalta. Të gjitha zbritësoret janë përfshirë në një libër të veçantë me shkrim muzikor bizantin, të quajtur hirmologjo. Në traditën e sotme muzikore,
përdorim zbritësorit e nga dalta nga Petro Peloponezi dhe ato të shpejta nga studentit i Petro i Bizantit, të cilat u përpunuan pak më vonë nga Joan Protopsalti. Për para se të mësojmë pjesën e sot me muzikore, le të lexojmë tekstin e himnit që kemi përzjedhur. Asnjë njeri Perëndinë nuk e sheh, se nuk guxojnë ta shohin as ushtrit e ëngjive. Por, prej teje hylindëse, u lind për mbi dhe, fjala e mishëruar, ndaj ne po mblidhemi, që të të madhështojmë tok me ëngjit, ty dhe Zotin Krisht. Le ta dëgjojmë edhe njerë tekstin e himnit që kemi përzjedhur për sot. Asnjë njeri Perëndinë nuk e sheh, se nuk guxojnë ta shohin as ushtrit e ëngjive. Por, prej teje hylindëse, u lind për mbi dhe, fjala e mishëruar, ndaj ne po mblidhemi, që të të madhështojmë tok me ëngjit, ty dhe Zotin Krisht. Për para se të mësojmë pjesën e sot me muzikore, do të duhet të kemi parasysh faktin se të këndosh nuk do të thotë thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore që ka gramatikën, shenjat dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është i formës praktike dhe thjesht mësojmë të psalim Zotit përmes dëgjimit, do të duhet të jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kërkesave kryesore gjatë psaljes. Së pari, të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trup pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë sakt dhe pastër tekstin poetik dhe njëkohësisht të kemi një diksion të qartë dhe të pastër të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë sakt vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejtë, të ngadalt ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht, himnet tona ka një karakter të dyfisht, si që është ajo ndjenja shpirtërore e harmolipit, pra e gëzim hidhërimit. Dhe së fundmi, nevojitet interpretimi me ndjenjë himneve duke përjetuar mesazhet e mëdha teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Në vijim, le të ndjekim himnin që kemi përzjedhur për sot të kënduar nga fillimi deri në fund. Asnjë njeri Perëndinë nuk e sheh, se nuk guxojnë ta shohin as ushtrit e ëngjëjve. Por prej teje hylindëse u lind për mi dhe, fjala e mishëruar dhajne po mblidhemi, që të madhështojmë tok me ëngjëj, ty dhe Zotin Krisht. Le ta dëgjojmë edhe një herë himnin që kemi përzjedhur për sot nga fillimi deri në fund të plot. Asnjë njeri Perëndinë nuk e sheh, se nuk guxojnë ta shohin as ushtrit e ëngjëjve. Por prej teje hylindëse u lind për mi dhe, fjala e mishëruar dhajne po mblidhemi, që të madhështojmë tok me ëngjëj, ty dhe Zotin Krisht. Për ta përvecuar më mirë himnin që kemi përzjedhur për sot, le të fillojmë ta mësojmë atë fraz pas fraze. Prandaj, le të nisim me një fjali muzikore, bëhet fjalë për fillimin e tekstit të himnit ton,
Asnjë njeri Perëndinë nuk e sheh. Asnjë njeri Perëndinë nuk e sheh. Le ta dëgjojmë përsëri këtë fjali muzikore. Asnjë njeri Perëndinë nuk e sheh. Më pas kemi një frazë melodike, se nuk guxojnë ta shohin. Se nuk guxojnë ta shohin. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë muzikore. Se nuk guxojnë ta shohin. Fraza muzikore që do të pasoj është as ushtritë e ëngjëve. As ushtritë e ëngjëve. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë muzikore. As ushtritë e ëngjëve. Fjalia muzikore që do të pasoj thotë: Por prej teje ky lindëse u lind për mi dhe. Por prej teje ky lindëse u lind për mi dhe. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë fjali muzikore. Por prej teje ky lindëse u lind për mi dhe. Më pas kemi përsëri një fjali tjetër muzikore. Fjala e mishëruar, ndaj ne po mblidhemi. Fjala e mishëruar, ndaj ne po mblidhemi. Le ta dëgjojmë përsëri këtë fjali muzikore. Fjala e mishëruar, ndaj ne po mblidhemi. Dhe më pas kemi fjalin për mbyllëse të himnit ton, që të madhështojmë tokë me ëngjit ty dhe Zotin Krisht. Që të madhështojmë tokë me ëngjit ty dhe Zotin Krisht. Le ta dëgjojmë edhe njerë këtë fjali për mbyllëse të himnit tonë. Që të madhështojmë tokë me ëngjit ty dhe Zotin Krisht. Për ta përvetësuar më mirë këtë himn, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Asnjë njeri Perëndinë nuk e sheh, se nuk guxojnë ta shohin. As ushtritë e ëngjëjve, por prej teje ky lindëse u lind për mi dhe. Fjala e mishëruar, ndaj ne po mblidhemi. Që të madhështojmë tokë me ëngjëjt ty dhe Zotin Krisht. Ky pra ishte himni që kishim përgatitur për ju, dëgjues, muzik dashës të Radio Sinqallja. Shpresoj ta keni mësuar sa të pak, edhe pse brenda këti intervalit të shkurtër kohor. Nëse dëshironi ta përvetësoni edhe më mirë këtë himn, ose himnet e më parshme, mund të na ndiqni në kanalin e YouTube, tek profili Radio Ngjallja, dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton, të mësojmë ti psalim Zotit. Ky ishte dhe emisioni për sot. Miru dëgjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalim Zotit.